Shëriati gruan e rrujnë. E rrujnë. Dhe këto palavra që sot bota mundohet mi ba të drejtet e grave, a disa janë të drejtet e grave, vëzë. Këto të drejtet e grave kanë për qëllim, që nëse dikush banë zina, mos me mujtë një qafë kërkush ati. Asajna. Dhe atina. Dhe ata kur dojnë, për qëllim, nëse ka met me barë gruja, e gjunë në bërlok që shifën plët në bërlok, fmiti kanë gjujtë. Në bërlok, vëzë, në bërlok. Apo abortët. Pitni, vete gogullën. Sa ko abortë anë bërë? Vete. Sa abortojnë njerëzit? Dhe ti është e pasaj në qatë të vene, ku abortohet me të madhe. A shë dhe abortë, dhe zërë? Fëmijën, pi... Andaj, këni pa disa njerëzit, alejot aborti. Që ko dalin fëmijën me emit, drejt për drejt me lëkur, edhe me shtiqë të nër tavolinë me emit. Hashe më kërë. Po ishte njëjtë, dhe zërë? Apo, a veç përse shefa? Me emit fëmijën më barkë, ose me emit thijën jashtë. Dalime vetë se jashtë të shef, majna nuk e shef. A në djetatë janë pajtuar se masit bëhet frirja e shpirtit, mas 4 mujve. Kush do që abërton e ka vra fëmijën, ka til shkon të zotë i gjellë gjellë. A në djetë jo, drejta e drejta, a di pse e drejta? Që t'i lanë rahat me bozina, t'i lanë rahat me abërtuve, më shpivip në qafë. E ka qytë të drejta të grave, feminizmi, apo... Aje e për drejtët grave. Ekse më ratë.